Granit, çka me bo kur na kap ngërçi? A duhet me prit, a me ushtri, a me lëviz, çka duhet me bo? Kur kap ngërçe, duhet me zgjat qatë muskull. Zgjatja qatë muskull e liran ngërçen. Por duhet me shiku pastaj edhe shkaktari pse ka sjell qatë ngërç. Shkaktari zakonisht është ky bllokimi muskular që folëm më herët. Por një shkaktar tjetër është edhe mungesa e magneziumit. Duhet me shiku edhe me bo analizat e magnezit nëse ka mungesë, se ngërçet prej dy shkaktarë më të shpesht janë kontraktura, bllokimi muskular që ka shkaktu krejt ato aktivitete që folëm më herët, dhe pastaj mungesa e magnezit që duhet më pas dyat parasysh. Po kur ndodh ajo, atëherë duhet me qetësu veten, jo me marrë diçka stresuese, se pastaj edhe stresi mundet me ndiku që mu bën ngërç akoma më shumë, por duhet me bo një zgjatje, dhe nëse nuk lirohet me zgjatje, duhet me bo një shtypje direkte në vendin ku është bërë ngërç. E promoja